ata nuk bën kur qysh të nisë në gjarja. Kryeministri Albin Kurti bashkë me Ministrën e Ekonomisë Ardhane Rizvanolli erdhen të premten për të marrë pjesë në lancimin e ankandit elektronik për projektin e parë solar prej 100 MW. Me këtë rast, Kurti tha se Kosova tashmë po bëhet adresë investimi në energji elektrike nga shtetet të ndryshme, kështu duke përvërsuar ekonominë vendore. Kapacitetet e energjisë elektrike përkojnë me zhvillimin ekonomik të një shteti. Çdo megawatt i ri i instaluar paraqet një potencial më të madh të prodhimit e të rritjes ekonomike si dhe të përmirësimit të mirëqenjes sociale. I pari qeverisë njoftoi edhe për vendin se ku do të vendoset ky park solar. Kemi vendosur ta ndërtojmë në tokë publike sepse publikës do t'i shërbejë. Dhe po themi për një sektor energjetik që ecë në hap me zhvillimet botërore. E implementimi këti projekti do të bëhet në qytetin e Rahovecit si të rani përshtatëshëm. Përveç energji solare, Ministri Rizvanolli njoftoj se do të punojnë edhe në zhvillimin e energjis elektrike të arritur për mes erës. Duke filluar me atë për kapacitetet të erës, ankuandin ton të parë të erës me kapacitet 150 MW, për të cilin tani më kemi nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me IFC-n. Këto aktivitete dhe jo vetëm si pasaj do të ndikojnë shumë në krijimin e çmimeve sa më të vëlletshme për qytetarët e Kosovës.